Në që ku në koha për të uzuar këtu në njuz 24, sot është dhe mërkur, data shënon 30 e torë 2024. është dhe 304 të viti, deri në përfundim të këti viti, kanë betur dhe 62 ditë të tjera. Ne nisim pa mërko me shtypin e ditës, shojnë fillim i shtituit të gazetës Panorama. Mosbindja civile, shëveri teknike, opozita blokon rrugët për tre orë. Kërkesa opozita paralizoj dje për gjatë tri orëve qarkullimin e gjasht kërqëzimet kresore të vendit. Protestuesit paralizuan qërgullimin e automjetëve në gjasht akse nacionale. Dojën goma e ka zanë plerash, ndërsa u shënuan vetëm dy momentet për plasjes me policinë. Kreu i demokristianve në nërë ndoka, paralajmëroj për balje dhëmpë për dhëmpë me qeverin dhe u shpre. Do janë jetën në ramës. Kërkesa kërësore opozitës është kryimi qeveris teknike para zjedhjeve parlamentare. Detajt nga protesta e djeshme që zjadhi për tre ori gjenin faqe 2 dhe 3 gazetës panorama. Kryo artikull, fondi i veçan të rama u premton pensionistve bonus të përhershëm dhe rritje të pensioneve. Prezentimi programit, kërë ministri takimet moshuarit në Fier, do të urim qmimin e energjis për pensionistët në faqet 8 dhe 9. Titu i të tjerë nga Gazeta Panorama, përgjimi i zyrtarve nga SPAK, juristi Hazizaj hapja e nkroqat, goditi fort krimin dhe korupcionin. Intervista dhe në për panoramën, hapat për gjetjen e të vërtetës dhe sundimit të ligjit. Ketimet spak sekuestrona apartamentin e Beqajt nuk u deklarua nga ish ministri. Kanceri i gjirit të tori rozë mjeku, ndikimi fushatave për zbulimin e hershëm. Era e par, koncerti Albanos në Tiran, vidin 1989 dhe takimi me Kadaren, një material që vjen nga uvilzajmi në faqet 14 dhe 15. Mostonimi i pronos dhe zjedje demokratike, letra e 18 korikut, 1923, që u shmangë pas mukjes, qëfar shkruaj në dokument, një material nga doktor Uran Butkan, faqet 16 dhe 17. Shkojmë të një tek hapsira opinion, Patriotizmi i futbolit dhe atë dheu si shtëpi pa zot, shkrua në Adri Nure Lari. A jemi gati për inteligencën artificiale nga profesor doktor Petraq Papajorgji dhe profesor doktor Tonin Gjuraj në faqen 19, dërsa opinionin e fundit e siel Edison Ypi, lakrimoza në faqen 18. Këto ishin titujt kryesor të gazetës panorama për ditë në sot me gjeni në gjdo pikë shqitjet gazetave në vend. Ne do të vjojmë të një mejnë tjetër gazetës të përdiqme me gazetën Telegraf shohim titujt kryesor të saj për sot. Kapja e vetingut, miliona dhe apartamente për por qomo, tase dhe inarama e këthuje në detyr. Komisionerja publike duke u bazuar në rekomandimin e onëmës se konsideroj pasurin e prokurores të pa justifikuar. Si paso në mësë, ajo kishtë marrë durata të shpeshta dhe do me thënë se nga prindrit, si dy apartamente. Një në Tiran dhe një në Golem, prona një alë dhe një logari, dy e në shumën 52.000 euro. O në më ngriti pretendime dhe për kriterin profesional të cilin ka të bëj me cënimin e besimit publikut të, të kësë sistemi drejtsis, por gjitha këto gjeti e në shpërfilur nga kolegji posa që mjë apelimit me përbërje përbërje. Inaramën, Sokolqomën e Mimozo Tasen, të cilët e rikëthuja në detyrë magistratën. Për këtë betë fjalë, e gjenin faqen 5. Drama njëllë e murë me ka paku jartë që mbyllë festivalin, Bajull Merkaj, dja intervista e pabotuar me Mihalaq Luarasin. Dramat gomonet dhe hekurat flasin për problemet e shqiptarve në demokraci, pasi diktaturën nuk duhet të kujtoj Kujtim s'pa i vogli, Minush Jero, folë në teatër, por i priti internimi dhe burgu. Minush Jero dhe unë u dënua me 8 vite burgim. Tim shoqe që ishte aktore e quen për 18 vjetë roba qepse. Me dhe Yusni unë do që njëlla murme dhe nervozizmi i tyre ishin sinjale dhe para për dënimin tonë. Shohim titujt të tjerë, nën kretari bashkis Tiran, Andi Seferi, kredite buta për strehim në Tiran, ja si do të letsohen kriteret dhe aplikimi, rritet moshe e përfitimit. Parlamenti Europian zbarko në Shqipëri, incidentet realiteti politikës në vend, kërëson mungesa e lirisë të votës dhe korupcioni. Diplomacia e skaduar raporti 18 ambasador të mruar pa përvoj diplomatike, por me lidhje politike apo nepotike përfajsojnë Shqipërinë. Opozita në protest, mosbindja civile zjerohet në të gjithë vendin nga jugu në veri në nëthirjet, lideret në burg, mafja në pushtet, qytetarët në varfëri. Deputetet në ditët e ardshme do të ketë akte që zjasin me ditë. Salja një ledrë ambasadorve, jo dëshmitar të një regjimi të ri. Shohim dhe pak ti dy të tjerë. Kreministri Rama, brënda mandatit të katërt, do të rrisim pensionet, fevziu nëse nuk e tonë inceneratorët, bje legitimiteti i spak. Gondje, 100 milion lek pa isje luksi për zyrën e drejtorit të rrugve. Për ishën të rritë kërësore dhe nga Gazeta Telegraf për sot, ne do të shojmë të një tjetër gazet të përditshme, gazetën Fjala, shojmë të rritë të saj. Obozita zë për gryke rrugët, kërkon lirimin e salianjit, por haron metën. Opozita blokoj akset kërësore rrugore në një akt proteste kunder qeveris duke kërkuar ndryshime thelpsore dhe logarithënje për qështjet e korupcionit dhe keqmenagjimit burimeve publike. Gjështë akset rëndësishme që lidhen dhe ndërlidhin gjithë Shqiprin u blokuan për tre orë duke paralizuar gjithë vendin. Lidu i të tjerë, Beleri i njërohet nga qeveria lihet pasderës eurodeputeti dje në Tiran, u godit gjithashtu dhe me vezë nga protestuës. Sfida dhe mandatit të katër të rama, pensionet dhe bashkimi europian nga fjeri mesajet dhe kure ministrit. Marveshja për pensionet, Spiro Pali takuet me presidentin e dhomës së deputetve të Italis dhe presidentin e senatit. Opinion dhe editorial shkruan Eduard Gjokutaj, eksperti, procesi Berlinit të 10 vite shumë shpresë dhe besim pak ndikim në integrimin ekonomik dhe politik. Do ishin të dujtë edhe nga gazeta fjala për ditë në sotme, do të dujojmë të një me gazetën dita, një tjetër gazetë e për ditë shme. Shohim titujt e gazetës dita. Mafia e analistëve, argatët e sëkeqes. Ajo ka një fytyrë të lëmuar, gati të lyrshme, ka një zë që nuk i meret vesh as një fjallë si në lëmsh, ka edhe shkopin magjik që thotë mos më prekë se ja media, mbjeton duke qëndruar në bregun e kunder të popullit. Faxen 3 Kryartikul, detajet dhe analiza, mos bindja dhe korupcioni, pas 34 vitesh, ata asë ndryshuar, blokojnë në rrugët si baktia, kur sëpred nga mali, erden si barbar dhe nuk i ndryshoj as leku, as pushteti, as fakulteti dhe as kreqyteti e ndërsa protestat antikorupcion nuk pushojnë dhe borit e luftës kundër t'i zhurmojnë pandalur, zotria rri i rriqet dhe krye lartë në koltukët politikë, ndë të gjitha krahët, drama e madhe mashtrimit të mbar popullor vazhdonë në faqet 2 dhe 3. Ndryshimi në 2025 në pensionet do indeksojnë bi bazën e ushimeve, gjomë si pas inflacionit. Formula për logaritje, sjeveria projekton në rritje në nivelli të përfitimeve të moshës të tretë si pas indeksit të qmimeve të madrave të konsumit dhe të shërbimeve të përsektuar në shportën e pensionistve. Rastin nokat protestosh kunder varfëris me makin luksi 200.000 euro. Edhe një titut fundit korupcioni, si ranë rjetën e spak apartamenti i fsheuri i lirë beqajt në lungë mare në vlorës u në emër të mikut, ministri dhe gruaja shpenzua në rrëdhë 60 milion vetëm për arredimin. Do ishin tiri të kresore dhe nga Gazeta Dita, do të vjojnë të animin tjetër gazetë të përditëshme, me gazetën sot, shojim titu i të kryesor saj për ditën e sotme. Gazetaria deklaron se Arbena Metaj do të vinë në Shqipëri të dëshmoj në SPAK, me video, foto dhe dokumente për aferat e Edi Ramës, qeveria bie para zjedhjeve. Gazetari i njohër Amerikan, Bill O'Reilly, prelejmërën të lashe për qeverin socialiste nëse Kamala do të bëtë president e Shëbas, jasi Alex Soros, fut para të zezan fushatat politike dhe gjithmonë, në bështet kandidatët e majtë. Romeo Kara u përgjigjet sunëve të ilirmetës nga Burgu, nja faktet e pak undërshtueshme nga dosja që qepi Altin Dumani. Sotir Klapi dhe Arben Kraja që i bëjnë gropën ish presidentit për atherën që Si e fundosi sistemi tims dhe dëshmitarët që kanë qënë pjesë e stafit të ti, rezikon minimumi deri në 15 vite burg. Jaroli Monika Kuremadhit në shkërmoqin e trekëndshit Bermudës, nga akuzat e ilirë metës si bashkëpuntore spak të nëzjerje e fakteve për peshku e madhë dhe presionet ndaj Sali Berishës. Serbia paguan dhe më shumë se Katari për avionët Rafael, Rafal, generali në zjerë zbuluar Vucicin, publikohen detaje dhe reja për marveshjen miljarda euro me Francën. Historia për përsëritet në Shëba, surprizet e të torit mund përmbysu zjedhjet, një shakajnë e veritshme mund i kushtoj shtrejnë të Trumpit, ja skandali që mund t'jape për si rivalet së ti. Të ishin titut kërësor edhe nga gazeta sot për ditë në sotme. Ne do t'vjojmë të një me gazetën më të madhe sportive në vendës. Panorama sport shojmë titut kërësor të saj për sot. Skënderbeu Partizani, Serbët në dezin duelin, Vozdenovic për balet për e të parë me bashkom si në ti, Veselinovic. Ivani, nuk është në deshje trajnerësh, Aleksandri, fitojmë ne. Në faqet 4 dhe 5 gjeni materialin e plot, ndërsa kryartikulli i panorama sport për dit në sotme. Tirana, Vlaznia, Shkëmbi dhe Bërdari që shfrynë për stadiumin. Klasike e futbolit shqiptar luet në Lushnje, ndërsa në Elbasani hapet rruga kontare su 17 për femra. Trejneri Shkodranve konsideron të shmendurin, ndërsa shpërthen dhe kreu i pankinës bardhe blu. Mbetëm me qanta në kra, kjo është situatë, qesharake. Pacet 2 dhe 3, gjeni materialin e plot. Sot në orën 14, duhet në deshja ndërko. Sulmu e si Muqi presion me super golin, Van Bronkhorst doli blof. Deshje dhe javës e një mdjetë të Superligës, sot tira në vlasnija si që thamë në orën 14, Laci Ignatia në orën 14, Skanderbeu Partizani në orën 17, ndërsa nesër esër luen dy takimit e tjera Dinamo Bylis në orën 17 dhe të Uta Elbasani në të njëtë në orë. Në kurbin, në Laci, Spidon e Gnati, janë të tova, gati për 3 pikë. Gollat Elbasani, Varsi nga Zegomesh, kategoria e parë, ku besa, 90 minuta për antikrizën, skuadrat në trysnin e pikve, Vora dhe Apolonia duan fitore në shtëpi. Sot luen takimet Dvora Bureli, Kuksi Besa, Valbona Kastrioti, Korabi Pogradeci dhe Apoloni Erzeni, ndërsa dit në nështërme, duhet takimi flamurtari Lushnja. Botrori 2024, Formula 1, Shkelmon Mërzin, Cirkuit i Rigen Rivalitetin. Tituit nga bota, Serie A, Zhgënjen Milani, Napoli nuk përmbahet. Ismaili Svidoni, Interi, Inzagi, Ngrezërin, nuk jetohet me yllin. Sot me parmën Juventusi, si, mota do fitore, nuk më bezdisin rivalet. Topi artë rali dhe Franca kronike një divorci të kryer. Titulli fundit vjen nga Anglia, Pep, krenar për Rodrin, vjeti të konte Halandit. Do ishin titujt kërësor nga gazeta më e madhe sportive në vend Panorama Sport, e gjenin në shdo pikëshitit gazetave në Shqipri, ne do t'i rikëthejmë i të një edhe njëherë titujve kërësor të gazetës më të madhe shqiptare, gazetës Panorama. Mosbindja civile, qeveri teknike, opozita blokonë rrugët për tre orë. Kërkesa, opozita paralizoi dje për gjatë tri orëve qarkullimi në gjashtë kryzimet kërësore të vendit. Protestuesit paralizuan qërgullimin e automjetëve në gjasht akse nacionale, dojën goma e kazan plerash, dërsa u shënuan vetëm dy momentet për plasjes me policin. Kreu i demokristianve në ndoka paralej për balje dhëmë për dhëmë me qeverin dhe u shpre. Do janë zimë mjetën ramës. Kërkesa kërësore opozitës është krimi qeveris teknike para zjedhjeve parlamentare. Në faqët 2 dhe 3, gjeni materialin e plotës dërsa kërë artikulli i gazetës panorama për ditë në sotme, fondi veçantë rama u premton pensionistve bonus të përherëshëm dhe rritjet pensioneve. Prezentimi programit, kërë ministri, takimet moshuarit në fjerë, do të ulim qmimin e energjisë për pensionistët. Ti dujtë të tjerë, përgjimi zyrtarve nga spak juristi, hapja e nkroqat, goditi fort, krimin dhe korupcionin, intervista me Sokol Hazizajn, hapat për përgjetjen e vërtetës dhe sundimit të ligjit. Tetimet spak sekuestrona apartamentin e Beqajt nuk u deklarua nga ish ministri. Kancer i gjirit Tetori Roz Mjeku, ndikimi i fushatave për zbulimin e hershëm. Era e par, koncerti Albanos në Tiran, në 1989 në dhe takimi me Kadaren, një material interesant nga u vilzajmi në faqet 14 dhe 15. Mosësënimi pronës dhe zjedhje demokratike, letra e 18 korikut 1923 që u shmang pas mukjes, shkruan doktor Uran Butka, tregon se që farthuaj në dokument në faqet 16 dhe 17. Apsira opinion, Adri Nurellari shkruan patriotizmi i futbolit dhe atë dhe usi shtëpi pa zot. A jemi gati për inteligencën artificiale nga profesor doktor Petraq Papajorgji dhe profesor doktor Tonin Gjuraj. Opinioni fundit vjen nga Edison Ypi, lakrimoza në faqen 18. Këto ishin titujt kresor nga Gazeta Panorama për ditë në sotme, gjeni në shdo pikëshitjet gazetave në vend dërsa ne do të vjojmë tani me mediat online, e nisim me median më të madhe online shqiptare me balkanue.com, shojmë tituit kërësor të saj derin të omendë. Video incidentet digjen kutit e votimit në Shëba, jetime nga autoritetet dhe FBI-a. Horoskopi për, për disuar për gjitha pasionuarit, debati në open për me berishën në krye nuk fiton, Martin Lekaj Prer, është nën grata, bardhë spahia, pavull mori 600.000 vota. Batuta e Martin Lekës, Trump, më shumë një bleona që redhin seramën, një këshil edhe për pëdën. Pëdë përkërkën akses të ndërkomtarët me destabilizim sullo Diplomatët kanë bjullur sytë para fenomeneve të tmeshme zjedhore. BBC gjithë të tëtë rezultati zjedhjeve në shëba për Ukrajinën, gazën dhe konfliktin botror. Mosbindja civile opozides me të reagon nga burgu, shqiptarët patriotë ungritën në këmbë me gudzim. Nuk ka forës në botë t'indalë. Qojmë t'i dujtë kresore dhe në panorama p'i kompikalë, në këto momente, Dhunoj me qekic bashkëshortin e Nancy Pelosi të i sulmi dënojt me burgin për jetë shumë për rëmbim gjukatësi. Zduhet të dalë kur nga qelia. Shumë trafik në rrugët e vendit ushtuan 71.000 automjete në nëndë muaj. Faqet e parat Gazetës Panorama dhe Panorama Sport, gjithashtu dhe horoskopi i përdicuar Të hapur për shdo marveqje që je fund luftës në Gaza, zyrtari i lartë i Hamasit të përfshjet tërheqja e plot ushtarake Izraelit nga teritori palestines. Analiza pse sulmi Izraelit në Iran godet edhe Rusin, pamjet satelitore të regojnë se dhe materialin e plot e gjenin panorama pikon pikal. Shqipria tre orë në duart e opozitës, mosbindja bindja civile, Sali Berisha, narko dridhet. Hakerët kinez vë në shënje familjen Trump dhe këshiltarët e presidentit Joe Biden. Shohim panorama sport. Napoli me hap kampioni, Lukaku dhe Kvara hedhin Kejo Milanin në San Siro. Bomberat në luft për nëntorin, Silvinjo do të gjithë vetëm tre prejtyre, si janë shifrat e sulmuesve ku gjëzik. France Football i përgjigjet Real Madridit në bën presion, Bellingham dhe Carvajal e bën fajn për humbje në Vinicius. Misteri i pozicionit të jashtë loje dhe prejartit në futbol, flik e perfeksionojnë në El Clasico të verdhët me shumit të partizani ndëshkojen për i ja situata në kampin e kuqë. Shohim zhvillimet në Kosovë, në rrëmjet Radio Televizionit Kosovës, sulmi në Bajnsk, gjukata nuk ka vendosur a do të mbajat gjukimi në munges. Rritje e pagave në sektorin publik, ka drija i fokusit e kelektorati. Bislimi, Serbia po vazhdo në të shkel marveshjet, bëjeja të reagoj Hysa e qeveria e Macedonisë së Veriut po bën fushat anti-shqiptare. Gjendet i vdekur një person në pej po kërkoj për vjedhje të armës. Kapet kokain në vlerë 10.000 euro, personi i dyshuar dërgohet në mbajtje. Bordi rëtë kësë nuk arriti të mëroj u dhe të drejtorit të përgjithshëm. Shqojmë zhvillimet dhe në Radio Europa e Lirë. Një letër ja jashpëtoj jetën në i Selvis për triumfin kunder kancerit e gjirit. Prishtina rozë në mojnë e ndërgjajsimit për kancerin e gjirit. Ecija për ndërgjajsim kunder sëmundjes. Edhe dy dyti dujtë fundit, letër e aliametit metit rruajt i e stabilitetit, alëvizje e panevojshme. Bështetësit e opozitës Gjorgjane dali në rrugë pas gjedhjeve të diskutuashme. Kënë dhe pamjet e protestës në Gjor të kësa humësja nuk pranojnë rezultatin. Këto ishin titujt kërësore dhe në mediat kërësore online, këtë mëngjes do të shkëputemi tani për një apsirë publicitare.